probleme de paleohistorie, datë historisë së kombiton. Dhe në të tjera, kohët e fundit ka botuar libri Antikiteti, që është një libër më të vërtet, libër shumë i pasur me njohuri dhe me të dhëna shkencore për të gjithë tregun e Ballkanit dhe në veçanti për kombin shqiptar, të cilën ajo i sjell një përfitim shumë të madh me librin e saj. Së pari ju falenderoj shumë për ftesën dhe ju uroj dhe juve për interesin që keni për kulturën dhe për bijen. Unë jam studiuse e etnokulturës shqiptare, vi nga shkencat e sakta dhe në metodikat e mia humbtuese përdor të gjitha shkencat bashkohore. Kur them bashkohore, duhet të kemi parasysh që fizikën kuantike e njoh shumë mirë dhe e përdor në të gjitha planet që ajo sot po hyn në filozofi, në teologji e të tjera. Kjo ishte për parantezë. Sot do t'ju referoj diçka për Skënderbeun, të cilën kam bërë një zbërtim për figurën e Skënderbeut në momentin historik që ai si na vjen ky Skënderbeu. Duke qenë studiuese siç u thash e atësaj natyre që merren duke përdorur shkencat e sakta, në argumentat që marr gjithmonë nuk i referohem asnjëherë autorëve, por i referohem fakteve që vinë në mënyrë të pakundërshtueshme. Dhe tre fakte më erdhën në mënyrë të pakundërshtueshme për Skënderbeun. E para ishte për krenaria, më fal dikush në qoftë se ka ke ajo internet ke kompjuteri. Filloi slajti dhe mund si shikoni ndërkohë që un flas që juve keni të azhonuar. Teni tek e para fare, lutem. Më dhan kur ula për Skënderbeun më erdhën tre fakte të pakundërshtueshme, të cilat i mora në shqyrtim për t'i zbërthyer dhe për të do ta nisësh nga e para fare tyve. Mbrapsht, të gjithë mbrapsht. Mund ta hapësh edhe një herë apo ta mbyllësh? Ah, bjeri edhe një herë atë. Pra, Skënderbeu në psikanalizën e argumentit fakt. Tre ishin argumentet. Argumenti parë është përkrenarja që ndodhet në muzeun e Vjenës. Degjes e Skënderbeut për rreth 200-300 vjet në Europë janë shkruar. Të dyja përkrenarjet mbajnë në vizhiturën kohë, domethënë që ndodhen me vendodhjen në muzeun e Vjenës. Mund ta kalosh. Tash Skënderbeu është bombarduar nga meteorët dhe aty është bërë dhe përmbysja e fundit në tokë. Momenti që toka është vënë në një linjë me Jupiterin dhe është futur në rrezën e mbrojtjes së Jupiterit, vendi i tokës është territori që quhet mbrojtësi i Zeusit ose i Jupiterit, ndryshe, dhe që ka formën ku shikohet nga sipër ka formën e kokës së dhisë. Ky territor është quajtur dhe Via Matea, sepse nga forma e territorit gjeografik. Pikërisht ky territor ndodhet në lumin e Vlorës. Po të futeni të gjithë me Google Earth, do të shikoni aty që gjithë konstrukti i maleve vjen në formën e kokës së dhisë dhe prej këtij e ka marrë Via Maltea që u fut në linjë me Jupiterin apo me Zeusin dhe futën tokën në rrezën e mbrojtjes nga meteorët, nga shiu meteor. Dhe ra në qetësi dhe ne sot jemi në qetësi. Nëse një moment lëvizin akset e planeteve të sistemit tonë diellor, toka bie përsëri në shiun e meteorëve dhe këtu bëhet përsëri një përmbysje totale. Kjo është ajo që ndodh, domethënë shpjegimi shkencërisht i sotëm me këtë fenomen. Tashti, kjo vija gjithmonë është përcjell nga ideologjia pelagjike e cila është thelbësisht shkencore dhe shkencore bashkohore. Është për cilë, dhe me thënë si dhjë, po dhjë që kanë qënë shumë të sakë në atë që thoni. Ta shqipim të Skënderbeu që mbante gjithmonë dhjën sikër. Se mbante dhjë? Dhe që vidje kam me Skënderbeu? Në që ose i fute një barletit, do të shikoni që Skënderbeu në të gjitha ligjëratat e veta thot që ne jemi e Tiranë. Mirë po, e më dhe që është në një teritor që Skënderbeu nuk ka qënë asnjë ditë dhe nuk ka luftuar asnjë ditë. A thyrë në shqipë, fjala Shqipe, Agula, këtë unë si është aty në latinisht, është pyër Shqip, është bërë Shqip, Shqipja. Ndërsa, fjala Marsi është lënë Marsi, pëse pyër dhe Ari? Se po të feshe edhe fjala Marsi në Ari, atëre gjithë shqiptarët do kishin kaq dekada që ka lexonin ty ke paneci, Shqipe të Ari, dhe Shqipe të Ari, Skënderbeu i thoshte pararojës dhe. Është në disa faqe e pasyruar. Kjo
kjo është arsyeja, që në vendet që ka vepruar Skënderbeu, është ka lindur emri shqiptar pikërisht pas vdekjes së Skënderbeut dhe është trashëguar. Dhe në po të njëjtën kohë, në territore të tjera shqiptare, por më në jug, siç është Peloponezi dhe pjesa jugore e Greqisë, ka lindur fjala arbër. Që në etimologji është po njëta gjë, bërë prej ari, si Shqipja ka ardhur prej ari, dhe ne jemi bërë prej ari. Pra është njëti moment që ka lindur dhe fjala shqiptar, edhe fjala arbër. Dhe kjo ka të bëjë vetëm me ato moment, në kote fundit kam zbuluar që 1422 pas ka filluar një platform anti-Bizantve, ka qenë një aleancë midis Prusisë, Rusisë dhe Turqisë, për të shkullur me të shpreje, për të shkullur nga rënjët Bizantinët. Po ku që janë Bizantinët? Ne jemi Bizantinët. Bizantinët janë ata që mbajtën të gjitha zhvillimet e Europës nga shekulli 5 dhe në shekullin 15, nga pyje të aktivuar. Dhe kanë qënë pikërish Bizantët ata që e ringritën jetën, duke rimarë dhe me tënë, duke pushtuar pjesët e perëndimore të Bregdetit, duke futur zejtarin, ndërtimtarin, fen, shkrimin dhe me radhë. Dhe për Europën e sot, me Bizanti është diçka brillante. Vetëm në Shqipërinë tonë të dashur thuhet mentalitet bizantin. Se me çata lidhje kjo? Po thon për të keq. Po e thon për të keq, në mod politikanët. Më shumë në shekullin 15 Skënderbeu do të filloj konfigurimi, rruga për konfigurimin e kombeve europiane. Në këtë Bizantin. Nuk dua t'ju mërzis, po flas dhe pak dhe mund të më bëni pyetje që të sqaroni për më tepër. Edhe mos të dëgjoni për kohë. Pra, Bizanti pra ishte ajo që mbajti 1000 vjet timonin e Mezeut. Bizanti i ka dhënë Europës gjithçka. Bizanti i ka dhënë slavëve gjithçka, që nga ndërtimi i shtetit, ne themi cari. Cari vjen nga fjala Cezar. Që nga shkronjat ne e njohim cirilike, që përsëri janë formuar nga dy studius shqiptar me origjinë bizante, bizantine. Fillimisht i ka dhënë fen, i ka dhënë mënyrën se si ta ndërtojnë në fen bashkë me shtetin, pra gjithçka që kanë sot slavët dhe Europët e kanë në bazën e asaj që çfarë i ka dhënë e kanë mësuar bizantinët. Ose po të shtrojmë pyetjen që çfarë i kanë sjellë Europës slavët? Një element, absolutisht asnjë. I kanë sjellë përveç perandorisë komuniste, që shkatroi njerin, absolutisht asnjë tjetër. Atë spektrum për të mos kaluar bota otomane në perëndim të Europës, dhe ne sot të kemi këtë Europë që kemi, dhe e dyta i ka lënë trashëgim epitetit të vetë prejarje. Ne sot jemi të vetëm të mbohë si epitet që kemi një emër fetar, emër pelazi. Ne dhe po të shikosh të gjitha ligjërata që ka shkalosur Bardeti, janë ligjërata shumë moralizuese. Ku ka bënë të morale? Sigurisht ja bënte një ushtrije të vogël, të fortë, të cilën ai e dispononte, por që i pajiste me ide. Momenti që ti pajisesh me ide, ti je shumë i fuqishëm, je shumë i qetë. Kush është një njeri i ditur është gjithmonë i qetë, keni vënë një njeri i ditur është gjithmonë i fuqishëm. I rëndon fjala, i rëndon shikimi. Po të futemi në këto kemi shumë për të thënë pas. Por zgjerohemi shumë. Ka në një pyetje në fjallë. Ma fjatësi në në Eva, më në politikë. Mos i lola gjë. Fjatësi, jo, po do të isha di shka, po figura së në dërë, po shumë të burë që një të tërëve shumë nga të gjithëmi. Më shumë të shkullë në politikë, do ishte një burë, me fakta. Dhe kibra të këtë të më në vjeqares, flitet shumë, shkruat shumë, po jo me këto fakte ka ishtë dhita e vërën si që fakte. Kam zbuluar një fakt shumë interesant, i lutem ma hapi dhe një herë, të lutem, ma hapi dhe një herë dhe në fund fare, me programin AutoCAD 3. Kjo se e putë në kompjuter. Në 2009, do të studim. E kam zirë në 2009 dhe ja kam quar dhe që në studimeve albanologjike,
tu keni disa vargje që kjo është një kontekst unë kam bërë në fakt atë shkenca e Prishtinës. Këto vargje, kjo është arsyeja që edhe Rilinda si tan. Pse Rilinda si për shembull e risollën Skënderbeun? E dini? Nëse do të shikojmë momentin që Rilinda si të risollën Skënderbeun, çfarë ka ndodhur? Dhe kështu fillon dhe kuptohet çdo gjë që ka ndodhur. Vjen me një alipashtë Velena, në qofë se futemi në terma shkencor, do me thënë ekonomik, politik, e tjera, është shteti më i fuqishëm brënda perandorisë otomane, po dhe brënda Europës i është krijuar në atë kohë. Vetëm prerja e kokës e alipashtës, sirja e një platforme, është zbatuar ajo që ju thashun që 1422-shin për të shkullur Bizantinës, e ku që ishin Bizantinët? Ata që ishin në Rumelia, Rumelia është pjesa jugore e Balkanit, gjithmonë pjesa urdroni, shikojeni këtu. Tani, tërbrenarja është një objekt simetrik, një zë si koka i njeri. Me të nësyp, në logike që në 2009, e kam thënë më thërisi, dyja për para më dërgoni pyetje, dhe edhe sot e ca dite nuk po ndjerë. Vare se përshë botë një, bërë kante përshë të shkurë. Asë ju zëmë hanë, ne jemi pelasë. Janë të gjitha tengujt më të lashtë, ju atregova planetin, ne e kemi marrë atë. Planetin ka shumë në atë, në shumë zonë sa tuaj të prodhoshe. Jemi munduar të gjenë qëpar loj materialit, në një po që kemi parë me sy që atë të prodhosh, a kuarës, a nuk e dim qëpar loj teknologjie. Nuk e gjenë. Mos ndoshta dhe flamurio në shqipta që në përdojmë e ka prejardin që në kohën Bizantine. Pasi u shpjeguat mjaft mirë dhe mjaft qartë flamurin, pëpenare, po. Unë mund të them kaq, në dijenim time, ky flamur nuk është në këtë dimension, këtë është shumë i gjërë, ndoshta shumë shpejt do të nxjerrim edhe dimensionin real të flamurit tonë, asnjë nuk mund të thotë nga studiosa sot që ku e kanë gjetur këtë përmas flamurit. Zeza, kur shofim parlamentin, them sa herë edhe kam dëgjuar të thohet si vë, si bëhet këto, por, kur studiojmë edhe marim themelet e shqiptarëve, funksionot kjo, jemi krenarë që jemi shqiptarë.